Mirë mëgjes të gjithve, ju përshëndes, mirë se erdhët në Rezedielli për ditën e sot. Me ja ku takohemi së bashku, do t'jemi në transmitimin ton të përditshëm live deri në orën 11 në ekranin e Report Televizion. Faleminderit për mbështetjen tuaj, faleminderit që merrni pjesë në programin ton, duke na shkruar, duke komunikuar përmes telefonatave që realizojmë her pas here në këndin ton të gatimit. Sot në program do të flasim për shahisten e cila na ka bërë krenare këto ditë, madje edhe kryeministri Rama ka përshëndetur edhe ka uruar Kler Çarkun, 13 vjeçare e cila është shpallur kampione Europe e shahut. 13 vjeçare vjen këtu bashkë me trajnerin e saj për të na rrëfyer diçka më tepër rreth këtij kampionati europian. Në fakt e kemi ekskluzive praninë e saj këtu në studio për të na rrëfyer emocionet e saj e sigurisht për sfidat që e presin. Pse fëmijët duhet të përfshihen në këtë sport që është sporti i mendjes. Gjithashtu në program do të komunikojmë e do të zhvillojmë një bisedë të ngrohtë soft me një vajzë e cila ka ambicien, ka dëshirën për të gjurmuar lajmin, por si gjithmonë duke nisur nga terreni. Ajo është Marcela Carapancho e cila sjell nesër front line në përballje me aktualitetin politik. Protagonistët e kësaj të fundit do të jenë në vijën e parë të Marcela Carapancho, e cila do të na rrëfej pasionin e saj për gazetarin dhe sigurisht pasionet e tjera për te ekranit. Shkojmë në kuzhinë te Albana Jon të mësojmë recetat e ditës së sotme. Dhe ja ku jemi në kuzhinën tonë me Albanën tonë. Mirë mëngjes, mirë se të gjeta. Mirë se kjo me Albanën tonë, me Albana jonë, Albana e mamit, Albana e gocës, u Albana e rezës, me që kemi Albana, ajo, Albana mamit, e rezës. Kështu të trasin dhe ty, po, Albana e rezës. Albana mamit, më thot mamit, është ti, gocë më thot, o mami ime, pasë një rrugë, Albana e rezës. A, ashtu më thonë edhe mu. Rëci ka që jemi në rezë. Më pëlqen, më pëlqen. Që ka tuaj më sot? Nuk kisha sot shumë fort në formë. Në kam edhe unë ato paqefet e mija, pak e smurë, jo për nga një herë tensioni, jo për një herë qervikalja, jo andeje, jo këtej. Por, kjo gosa këtu, që mua mi ditë gjitha halet, edhe busë që eshe ma njefë, kur që e shkotë ose ande këtej, kjo gjithmonë, më sjellë atë Terezin e dur, dhe unë dhe kjo asë njëherë nuk që e shkotë. Gjithmonë, busë që eshe, sepse busë që eshe unë e marrë nga ju, dhe nga kjo rrëtja këtu. Qa do të thuash me këtu? Po, kur ka mund të njëjtën situatë. Ja, shpirina ime, kjo është. Ja, shpirina ime. Jo. Atërë. Kurse për ju, kam një aspirin. Kam një tavë me qebab. Tavë me qebab. Mirë, ta shofim. Me patate, me mishë të grirë. Me patate shkopinjë. Sepse më kujtua dikur, kur kisha do fëmijë vogël, që kur patate ti prisja 4 orka, e, i ruthit që këtu rindë. Kur i shikonte të tila, si shkopinjë pëlqente. Ashtu, e? E, po kanë më shumë sy kështu. Kanë më tepër sy, edhe në gjellë, duket si kur marri një tjetër shije, moj. Pa. Edhe kur vendosim që t'i bëjmë në format të ndryshme, edhe në disë që e për shëmbull. Po, sepse janë si patatina. Pa, t'u qërke? Kam të brëndshme, kam rizën, kam gjerët të tjera, po që më duhet mua të zirë. Qërësha jo mu i në hapë dhe në që ka pa. Kjo është riza që më banë të brëndshmet, pasaj kam mëlqive, shka, zemë... Riza, ajo më bështjelja e brëndshme. Ajo pëllkura? Vici apo qingji është? O qingji më i vaj. A mirë mëj, se thashë mos ke gjithë në një vici të vogë. Që si është aroma që përhapen? Ne që punojmë dhe kemi këtë profesori, kuptim nga aromat. Por jo, mos edhe goca ime, më thotë, o ma që është kjo erë. Jo, nuk e ndjeva këtë radhë, erën e kaluar që nga gjatë vogël, vinë të deri në koridor. Po, është qingji vogël, është qingji vogël këse me ndushëm bebeba. Bebeba me qebabin të një, me tavën. Pra kam patate që i kam prej në formë shkopinjë, kam mishin e grirë, kam një vezë, kam erzat, që erzat është piperi kuqë, është galeta, është kripa, është piperi ziun, piperi në zi e kam të ndurthuru me... me piperin e shilë dhe piperin e bardë, dhe i dim që të lojë tre piperesh, janë vazhdimisht që janë gjatë pjekjes. Pra daj, pak më shumë, mesatarisht më shumë, kurse i kuqi jo, i kuqi përdoret në bare, ose në ndonjë pije, ose në ndonjë pije. E largohem mëndje nga pija, dhe jam këtu, pa tjetër që po, piperi rrallë. Po do të shtoj patatet, që e mora nga krahu himu, ne, o mete për vete, po bosh më ishte bosh. Pak më vonë, sërish do t'ja u përmënd, por tani vëmëndje të ndjekim hap pasapi realizimin e kësaj tave. Do t'jetë e thjesht, besoj, si zhjim t'i zgjedhim për ju. Shumë e thjesht, shumë e thjesht.
Marinoj fillimisht patatet. Receta quhet kebab në tavë me patate dhe kalon vazhdimisht në ekran që ju të informojë për çfarë po marrim këtë kohë. Bëjmë dhe një marinim. Po. Të krip, duhur, piper, të zi, piper të kuq dhe regjia patjetër që është shumë e vëmendshme për t'i ndihmuar anvisat tona që këto produkte të jenë dhe të shkruara. Besoj se keni bërë një blog plot në plot me gjithë recetat që ju kemi servirur në këto sezone. Kebab në tavë me patate, 700 gram mish i grirë, një kokër qep, një vez, një lugë gjelle miell ose galet, 1 kg patate, 3 domate në rende ose salt spure, ne kemi zidur të dytën, vaj ulliri, gjethe dafine, spec i kuq pluhur, krip, piper i zi, erzat të tjera shtojini sipas shijes dhe dëshirës tuaj dhe mundësisë patjetër. Sa më shumë erza, por edhe mënyra se si ato kombinohen me njëra tjetrën duhet jetë e kujdesshme që të mos humbasim shijen, që të godasim në të, dhe sigurisht që të përftojmë përmes potencialit të tyre që sigurisht lëshojnë teksa bashkohen me njëra tjetrën dhe teksa i kalojmë të pastaj në gatim, tani, në proces termik. Një letër alumini, rimed, në furrë dhe sa ose merrem me pjesën e dytë sepse duhet të na zbutën pak. Duku un kam mishin e grirë, le të vendos dorezat e tjera sepse më duhet i hidhja në tavë. Pra ne do t'i pjekim fillimisht patatet. Po, po. Kemi paraqitur furrën. Unë e kam vendosur besoj se te 250 e kam aty apo te 200? Te 250. Te 250, sepse mua më duhet e fuqishme në fillim nxehtësia. Largojmë dhe këtë tasin dhe këtu kam unë mishin e grirë. Te mishi i grirë do të shtoj të gjithë përbërësit e tjerë. Edhe kështu. Një vez. Piperin. Qepën. Qepën. Atë tasin mos pajnë që atë të duhet, më duhet. Po. Pra i shtove qepën, vezën, piperin e kuq. Kripën. Shtjeli dhe pak, se kam mishi nevoj. Kripë sepse duhet ishte galet. A, duhet ishte galetën. Po. Të pjesën duhet të ashtë këtu. Ika, i lash të gjitha. Po të doni, ju shtoni, më falë, po të doni shtoni galet, po të doni miell dieta. Unë do të abeni miell. Atë në pikësien e duhur. Oke. Tani ndjes, tani vazhdo. Varet nga lagështia, s'kisha do gjë për të thënë. Thjesht po ndjek hapasapi produktet që ti po shton. Kebabët e kanë lidhjen më të mirë e kanë me miellin. Kebabët. Kebabët. Që kështu, me një lukë simpatike, shpreja ime, nuk është cilindrike, po është ovale, do më ndihmoshme me miellin. Ta të shohim sa do na marri. Sa do na marri miell. Po. Dhe vazhdim e shkur themi të mjeli ose të kuj, sa të në mari. Ja, ta shofim këshu me radhë. Ti vazhdo punoje, unë do të shpër mjeli. Qa shkjo, një sekund, mjeli? Pra, të 0-0 për baklava që është super që ti gatove... Po, po, po. Gjatë gjithë javës. Shumë shumë i mund të shtoni dhe mjeli mistri. Po edhe mjeli mistri të është lidhës si mirë. Të lumët, ja. Ti më thuaj se mjeli kemi. Deri sa, unë të sho që lidhja mua më është bërë e duhur. Pa tjetër që më duhet, edhe pak. Do edhe pak, sigurisht. Të lumët. Ka nevoj të qëndrojnë në frigorifer për pak minuta? Për derësa ne nuk mund të avendosim të të në frigorifer. Mirë, anvisat në shtëpi. Shumë shumë mirë, vendosin në frigorifer dhe ajo pjesë që është e butë në pikset. Në pikset përthithen lëngjit akoma dhe më mirë, unë i kam shtuar pa tjetër pak më te për miell nga zdo të shtoni ju. Që të na përthit lëngjit. Sa të mari? Mua do më mari më te për sepse nuk do presë që të fitoj konsistencën e vetë në frigorifer, por do t'i skuqë direkt. Pa. Do t'i skuqë sa? Sa të ua marë mend pak? Do t'i vendosësh në tavë, pëste. Pa. Me patatet. Do t'i largoj doreza, sepse vetë me doreza nuk punohet mirë. Japin formë, të duhet luga për t'i dhënë? Do të marë një tigan. Do t'i formuar tani. Do t'i largoj, qëfar kam këtu? Besoj se jë shumë mirë, përderi sa
Masa me zi bie nga luga, besoj se është një mas e formuar mirë, solide. Lutem edhe pak tiganin, Niki, shumë mirë. Qa thashon tiganin? Tiganin, po. Tiganin sa po e more, vajnë. Atë aty. Po ashtu. E kaloj tigan me vajnë që duhet mbulohet si përfaqja. E ka qop. Dhe qoftet do të... 8-9. Moj ti, pëse më delë për para? Qa ndodhi? Në fillim, sa kisha mësuar makinën? Bajtë, të t'i apun nga një lukë. Sa kisha mësuar makinën? Një sekundë lutem, të duat të me dhe të gjithahire të mija. A ka e mision për gjithahire? Edhe ja kisha futur makinën zrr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 r
e di, unë isha duke qëndruar, nuk e di, shtetë mura këmë, tu nuk e di se si. A ju shte pa herë. Në vënd të frenave gaz. Bravo. Osa ju, jepi gaz. Pra, i dhe pak si shumë. Jepu një form të lëmuar. Edhe është ajo shpreja. A, man, kush i jep patent ju me femrave? Shka pse, ta më thuash më këtë, ka qënë dikur, po, aqë më tepër sot, apo jo Truna, sot makina nuk është më luksë, është do më zdo shmëri. Pa tjetër që pa. Edhe, pa tjetër që edhe në timon, femrat janë shumë të mira, shumë të përgjeshme, le që farë thot Albana dhe Truna që ka unë përbas. Unë flasë, këtu e 20 vjetë për para, më vajzë do në këtëm të shti. Për një të shkuar. Edhe pakës mjëllë, po, do t'i pudrosim t'i pak pudros? Mjell. Ja. Shife pak t'i të hedhim kështu. Po. Dhe ti i vendos. Asa e do bishme që më je. Asa e do bishme që më je. A, tani, unë kam frikë të bëjnë një punë. Po më je, më je, pse? Mirë edhe ja, këtë tjetër. Ja, këtu, majmë edhe tjetërën? O! Për të treguar se sa mirë gatuhet kur jemi në skuadër. Këtë gjë mund t'a boni dhe ju në familje me bashkëshortin, me fëmijët për t'i integruar ata sa mirë në kuzhinë, edhe pse jo për t'i mësuar receta, për t'i mësuar të gatuajnë, për t'i përfshirë, mund t'i shtypësh pak, t'i shtypim se. Dhe t'i shtypi pak, shtypi pak, thonë quna, po. Ka, si lërë këshu, i pi pak më... Urdhëra? Si të dhe bërë e si kërnaskë. Po, sepse këshu duhet faktikisht, këto si kam bërë mirë. Po, këto si kam bërë mirë, nuk e hejtë nga t'i gani të nuk e hejtë nga t'i gani ata. Sepse këto janë qebap. Qebap. Edhe forma e qebapit është ja. O, duke shtruar punën, duke... No, kemi mund të ullim pak temperaturën, sepse thamë që nuk do t'i skuqim deri në fund, sepse duhet, procesi tjetër termik do t'kallon në furë. Mua më duhet që të barin ato faqen e shpejt, edhe t'i vendos në furë, që në brëndësi, unë nuk ishe prap me letër. Me gjitha të, ta goca e ullim, Tjedi, tjedi. Që në rrido? Ja, 8, 8, 7. 7 atë bërë. 7, mirë. Po ta mirë, po ta marim. Po ta marim me numra, nuk e kuptojnë do të anvizat. Po, unë plasë për ato. Skuqinë në temperaturë mesatare. Në nivel mesatare. Se do t'ju nëzien më tepër pas e në fushë. Ja, ja, nuk në nëzien, nuk në nëzien. Sepse në momentin që ne largojmë mjelin, një pirunkë. Edhe i... Mbarojmë me brumin, 1, 2, 3. Këtë kemi bërë deri tani. Që të llogarisni pak a shumë sa qebap mund të përgatisni me sasinë e gramaturës që ne treguam. Ja shifeni, kaq do t'i kushni. Më të vogla ndoshta, për të bërë një 10 copë, si thua. Po sepse këto, edhe mielli më duhet, sepse hy në ujë gjatë pjekjes. Gjatë pjekjes, zvogëlohem pak. E? Se thajnë lën gjatë. E? Ku qenë blidhe. E, me plakë, më do... je fishkur, më je bërë shafkë. E, unë nuk i dua. Te ka pedani, më zemër, te ka pedani. E, po, te filmi. Brezi im ka qenë brezi që mëson të batutat. Ne bile shflisim edhe me shprejit e filmat. Ma kështë e thonë të shprejit, ditën që do kem piktorin e filmit, ka pedani.
të shumë shpejt në program, po sa mirë të shkoj mendja çfarë dzingu që bëre. Ku e dije? Po e kam një histori me filmin Kapedani, po në ditët në vim, po, e vërtet. Pra pas skenat, realizimi i filmit, momente... I rash në të. Edhe një të merë Tigani dhe... Edhe një, edhe këtë, dhe këtë, dhe këtë, dhe procesin e kemi të ndarë në tre fronte pune. Kemi patatet të marinuara në furë, kemi përgatitur brumin e qofteve, të cilat dhe po i skuqim, si që shikni, shumë pak do t'i jepni nxehtësi, proces termik, sepse pjesa tjetër do të lihet në furë. Tani Albana do t'na tregoj se çfarë do t'i shoqëroj, pra do të përgatisim këtë salcën, ku kemi pure domate ose salcë domateje, domate të fresta të kthyera në pure, pra i skuqim nga të kuq, dafin, krip, pak galet dhe i shohim në vijin. Nëse ju do t'i bëni në masa shumë të vogla, ja u garantoj që do t'i dalin qoftë kaq të vogla. Mishte, këto kanë sy, janë shumë, kanë... bëjte të dyja, mos i lërë se edhe pak fare na kanë mbetur. Edhe ato të dyja, ja. Ja, mere njërën. Të lumt, edhe pak miell. Të duhet edhe pak, edhe pak që të largojmë talerën. Mund është edhe një pjatë të lutëm? Që t'i kalojmë tani... Këtu, edhe këtë pjesën tjetër dhe jemi... Ashtu si nga ka lezet. Heqim pjesën, du të dhemi një kapse, a, që të mos i... Kë, gjithë me fare, mos u shqetësotit, mos u shqetësot fare. Ato patate duan edhe pak më te, ja. Përkështë që ne mund të vazhdojmë edhe me gatimet e tjera tona. Atëherë, gjej një vënd. Se një nga qoftet e fare. Hop, marrë dhe një tjetër këtu. Mos u një letërime të një pastrojmë banakun, nja ku duhet në vëndin e dur, në kohën e dur, gjithmonë duke përthithur lagështirën në ambjentet e guzhinës tonë. Por mbi të gjitha për fortësinë dhe cilësinë që ka çdo lloj letre, qoftë ajo e guzhinës, e cila është 100% celulozë e pastër, qoftë letrat e tjera që na duhen aq shumë në guzhinën tonë, letra e pjekjes, membrana, letra e aluminit, qeset për të mbajtur perimet, frutat, objektet sendet tuaja, shumë cilësore, një kompani e cila jo vetëm është e suksesshme në Shqipëri, por edhe për tek kufive tanë. Atëherë, largojmë nga zjarri këto qoftet që janë gati, mund të vazhdojmë me salcën ndërkohë, le të vazhdojmë që ti përzije pak. Ta mua nuk më duhet një pjekje, shiko se që kam aty, le të jetë medium, sepse do kaloj në furë. Do kaloj në furë, thjesht në thash, sa t'ua marr pak mend. Këtë këtu dhe sa të bëhen, sa të mira duke. Këtë të bën ti që me mëngjes. Nëse ju doni, jo, sot kemi vetëm gjëra që duhen. Nëse ju doni shumë shumë mund të shtoni pak fare sod. Bëhen akoma dhe më të butë. Me sodë? Që babi turk ka sodën. Por me që kjo ishte për fëmijët, pra e aktivizon akoma dhe më tepër mishin, e bën më të butë. Siç kemi majante, brumrat, të tillë kemi dhe sodën tek mishi. Pra soda nuk është vetëm për larjen e perimeve. Ndryshon soda biokarbonike dhe soda që është akustike, që është tjetër gjë. Këtu, si që kam, unë le të merem pak ose fare me me salcën. Kaloj me salcën që kam brënda purenë, si që thamë. Kam vegetën. Është në basë të dëshirës suaj. Edhe shia dhe sa pikante i duam ne, se mund të shtojmë dhe specin, por që logaritim që tjetë për gjithë familjen dhe për fëmijët. Ujnë e kam lënë të burimi në pashakos unë, se e kam pas 2 e 2 e 1 në mëndje 3. Ujnë ka që në mëndjen time. Oke, e të razojmë pak. A mund të bëjmë një urim të dyja bashkë? Se ti urojnë dhe sjellë emra anvisash me shumë dashuri këtu. Por sot feston ditë lindjen, mami regjizores tonë Sara Jaupaj. Kështu që e kisha shumë dëshirë që ta uroja, për vajzën që ajo ka, edhe shpresoj që... Edhe një qindë do mama! Ne nuk vëm dot. Ta një ajo është regjizorja jo, ne nuk vëm dot një muzikë që këtu, kështu që le t'i urojmë asaj 100 vite, edhe... Të jetë i lumtur, edhe krenare, po, dhe krenare për vajzën,
artiste që existon nuk e di anë ndjek apo jo, po besoj Sara që është në pult, besoj se do t'i ketë thënë. Një sekond, prit, prit, se ne shqyqu që kemi dhe YouTube-in. E, po çdo gjë që ju doni, sidomos për urimin e sotëm, mama Sarës ta shiko. Fix fare. Ne do të hapim dhe këtë komunikimin që kemi me Anvisat për t'i pyetur ato se si ndihen sot. Pyetja më e thjeshtë që mund t'i bëjmë dikujt në mëngjes. Si ndihesh sot? Se çfarë duhet? Pa kuj pa tjetër, ishte. Ta marru, ja këtu do ta hedh. Se mos ta marri, flak e hoqja nga nxehtësia. Un pak hodha sa për tu lidhur mirë salsa. Ta hedh këtu apo? Jo, më jo se të dua të kam xhan. Ikande, ikande. Le të fikim vet. Ta doj ta hidhje këtu dhe të gjithën, se s'ishte ndonjë problem i madh për ishte shumë nxehtë. Ishte shumë nxehtë, ishte, po. Edhe unë nuk dua që të mbash të më djegësh. Ervaj. Të djeg? Po. Aman me aman, që në ashtinë më të gjërë? Nuk i përbalon do të dy publiku, një më mirë. Mos në ashtinë më të gjërë atë tila. Një histori. Oh. Vazhdoj e ka të trazoj mirë e mirë. Receta gatimit të henta, vrasëse. Deri tu mund të qëndroj receta, apo shumë u qofte me salcë. Shumë mirë, po. Mund të shtojmë edhe pak miell aty dhe trashim salcën. Jo, nuk po duhet të kam patate. E di, po them për recetë të dytë. Nëse ne do kishim për qofte vetëm, shumë shumë mirë. A marrim çka ato patatet? I marrim, më i marrim, po thash edhe pa patate, se ne i haruam patatet. Po edhe pa patatet mund të jetë një variant shumë i mirë, nëse Anvisa di kanë bërë tavë me patate, për shkak ose gjell me patate. Sot do bëjnë qofte me lëng, me po të dorën këtu. Haj. Afër. Marim letët, për nuk besoj se janë pjekur. Më jep dhe një dorez. Mere vetë. Kam nevoj për më tepër për të zbutur, por do të shpetoj pak ne. Se duhet të zbutur, ajo. Pak fare, atë e kanë marrë atë nxehtësinë e dur, sepse unë i kisha tërgove se duke. Letra mund të jetë letra e pjekjes, ose letra aluminit, sigurisht që mund të ndimoj dhe të përshpejtoj procesin, dhe këtë zgjodhëm të bëjmë dhe ne, që përmes avujve, patate të zbuten. To janë zbutur, nuk janë pjeku, për janë zbutur, e? Do të shtoj qoftet. Qoftet. Pra, më zboni në një gabim si që kam provuar dhe unë dikur, që vendosa qoftet të pas skuqura më për para. Jo, kështu kam shije më shumë, kur i skuqim pak në vaj, për skuqe ose në vaj ulliri, ju t'i vendosurura direkt si që i formojmë mbi patate, edhe salcën. Edhe më largove, aqelose. A, u largua goca. Ja, ti nuk më jep për parset e tua. Tu. Baruan? Ma e kejti atë dorezës ti të për parset, ne kemi të ndën ti. E kam, e kam, po. Dali tash, prit i sekund, prit, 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 se ka, ja. Edhe pak ujë. Edhe mbaruam kështu, po. Hedhim edhe pak ujë. Sërish do t'ja vendosim letrën, nuk e shqojmë dëm për t'i pjekur dhe përfunduar në furrë. Ndërkohë ju vazhdoni të merrni edhe një herë recetën, sigurisht për ju që e përdorni internetin dhe YouTube-in, recetat tona i gjeni në kanalin tonë në YouTube Reze Dielli. Mos harroni të klikoni të hyni në atë kanal për të parë recetat, bisedat dhe gjithçka tjetër që ne prodhojmë çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë për ju. Mbaruam me recetën tonë. Të pari vendosim sërish këtë letrën. Së është nxehtë, është nxehtë, është nxehtë, është nxehtë. Nuk rekomandohet që pasi kemi mbaruar me gatimin, pasi ka kaluar një proces i tillë termik, siç është ky sotmi, që pra ne mbarojmë tavën, dhe atë letrën ta përdorim për më vonë ose të nesërmen, jo, i shmangim pranin e bakterieve në to. Rimed rekomandon që letrat përdoren vetëm një herë. Qoftë ajo e pjekjes, qoftë letra mbështjellëse, qoftë qeset gjithashtu plastike, gjithmonë vetëm një herë. Dhe aq më tepër në një produkt të tillë ku me një çmim të favorshëm ne kemi gjithë këtë letër, shifeni. Gjysma, s'ka përfunduar akoma. Kalojmë tek receta tjetër, po më një herë më njëherë do kalojmë në recetën tjetër apo kalojmë pak në publicitet, them unë. A të tregojmë shkëputje. A të tregojmë gjithë se si bëhet brumi që është tekstil dhe pastaj kalojmë në publicitet? Po, po, po. Sepse unë dua të jem e duhur. Kam brumin palpet. Pse quhen palpet edhe unë nuk them krepa ose palaçinka? Sepse palpet, është krepa, palaçinka. Pal, palpet. Dhe ne kemi gjuhën tonë të bukur shqipe. Palpet. Do se ju doni mund ta bëni me miell misri ose të kundërt, jo mund ta bëni gjys për gjys. Un kam zgjedhur miellin dieta që është tamam për palpet. Për, ma lëzo me një qik. Këtë është për baklava, tham je. Ratë e kam bërë, pra të kam bërë. Për gjdo dhe i bërë, sepse kjo për baklava, jo më kotu në thash,
Ju ndihmon, edhe nëse se keni për bukon apo për petullat, un e kam provuar. Dhe kam 2-3 që un përdor të njëjtin miell, për çfarë? Për t'u treguar ju që sa cilësore është ky miell i dieta. Ktu un kam. Ti ke përbërimin gati. E kam përbërimin gati, pa duhet të qëndroj gati, po. Un kam ato që kam, që ju do t'i lexoni, thjesht un tregova që kam bërë masën e brumit që t'ke mundësi un të marr atë tiganin, ta vajos pak e të bëja dy. Një mënyrë më fal që të ndërpres. E di që është një mënyrë për të kuptuar që brumi është gati. Kur bëjmë këto lëvizjet, nëse shikoni nga sipër, këta që përdorim, bëhen ka rrath, po. Këto rrathët na tregojnë që brumi është i duhuri. Që krijoni ca rrath dhe e keni gati. Dhe nëse luga nuk ka këtë veshje si e kam unë apo se kam, do thotë që është gati për ja. Okay, si shbëjmë provën e kosit të trash apo jo. Kalojmë publicitet, rikthehemi për ti përgatitur palpeta. Unë do t'i bëj para ti herë këtu. Po. Filluam pas publicitetit, erdhëm sërish në kuzhinën tonë për të vazhduar me recetën e dytë të palpetës. Dhe po qeshim se po mindante detyrat, ti do bësh krepat, unë do vazhdoj me recetën tjetër, dhe i thash pun, që do bëj këtu? Ja, këtu. Ja, këtu. Që kosa mi të kam zhjetë? E kemi lyrë, e kemi lyrë me vaj? Ja, e bëjmë që me vaj. Ok, me një letër, pëlqen ajo si të duash forma e dikurshme si e lyrjes. Ja, unë do të t'i lëty këtu, që unë pak a shumë të filloj me edhe me recetën tjetër, sepse nuk dua pun, ja, kështu. Edhe këngë. Buk edhe këngë. Sa më pëlqen kjo shpreha bukë dhe dashur jashtë masë. Pak vaj duhet. Këtu. Kemi gati brumin, po ne nuk treguam si e përgatitëm brumin. Do të kthehemi pas publicitetit. Pa tregoju pak si e përgatitëm brumin e krepave apo palpetave. Te tuaja tregon se si e bëjmë. Tetët po. Po. Ishte Sara sot, më the? Po. Apo është të shtëpia me që ka mama ditë. Prit mua se s'më të hapur. Jo, jo, aty në pultë ke. O Sara, të lutem, jepi për bërësit. Edhe unë them pasaj se si i bëra, avash, avash. Oke, okay, shqyrë që përhapa mirë. Receta e palpetës me arra dhe rush të that. Apa, pasa mirë dojtë shia me krik krak. Përveç krik krak, putë më lërë mua të tregoj gjithë stendën tonë të preferuar me krik krak. Kemi 400 gram miel, kemi 5 kokra ves për brumin, 7-8 lugë qumësht ose ujë, 100 gram gjalp pishkrir ose vaj, një bustin vanilje, pak krip. Për mbushje, mjafton të drejtoheni tek stenda jon krik-krak ku ndodhet edhe Albana, kemi 200 gram arra të bluara, 50 gram sheqer pluhur. Këtë marrë. Mere të gjithë, themun. Mere të gjithë stendën dhe veja. Një, dy, rushin këtu, i kuq ande këte ja ku erda. E kemi shumë afër dyqanin ja, tonë. Ja, ku i kam që të gjitha. Ja, ku i kam frutat që të gjitha. Frutat e thata, për vlerat e tyre, për cilësin e tyre, krik-krak, kujdeset, nusë shumë ti, Alcien Co, kompania që vjen e sill produktet me këtë logo, krik-krak, më të mirat në treg, për ambalazhimin, paketimin, cilësin e frutave brënda, sepse përveç se cilësis për zjedhje së frutave të thata, i rëndësishme shumë është dhe ambalazhimi, paketimi i tyre, magazinimi, derisa ato vinë në tryezën tonë, derisa ne shkojmë dhe jemi konsumator besnik të frutave të thata, duke për zjedhur cilësin e tyre. Dhe kjo kuptohet më së miri, teksa ne i shijojmë, teksa ne degustojmë çdo frut të thatë, sigurisht duke u njohur edhe me vlerat shëndetësore veti të përfitimet që marrim prej tyre. Tani, ta kthejmë pak krepën e parë, bravo. Me arra dhe me rush të thatë. Arrat e dim tashmë është sezoni tyre, vetit i kemi thënë her pasere se si dhe çfarë ndikimi kanë ato në organizmin tonë, përdorini shumë mirë për fëmijët tuaj. Një mëngjes perfekt për t'ja u dhënë atyre me vete në shkollë. Vazhdo. Kaq që të ndihet. Arra Talsi & Co sjell pranë konsumatorit arrat e qëruara të shishme, të freskta, të pasura me energji. Krik krak. Është ky paketimi që është 110 gram, sigurisht që paketimet janë edhe me gramatura të tjera në varësi të nevojave të tyre, por shumë perfekte, shumë praktike për t'i marrë me vete. Dhe në një paketim të tillë, sigurisht mund të gruponi një mix frutash të thata.
qa bërë Ike ato mi ushët hamster që nga qëti madhë kër i pushim sa he që i pushim, i mbushim faqet e po, kësë mos në bajnë në gjep jo më pëlqen transparenca jo dhe bëmë shumë publik po e luem pak tiganin, sërish me gjallë ose me vaj për të vazhduar me një garushe tjetër po e bëj pak më të hollë këtë se të e para e kuptova dhe vetë që hodha më shumë po doja që t'isha e sigurt ndaj edhe hodha më tepër. Ja, një super shije, do t'i ja, një super shije, sa një të kam për shije. Si përgjete më thuaj dhe njërë, se nuk e kishim më mbjen. Murarat, po. Murarushim e thatë, nëse ne dua mund të vendosim edhe, qëpa mund këtë ati e fish, kumbula. Do t'i bëni më të hola, sepse unë... Ska gjë, nuk ka gjë. Nga shumë të trashtë palpetën. E kemi thënë? Kjo nuk quhet palpetë. Kjo quhet petë sfoliata që trashtë. Jo, jo, s'ka problem. Një garushe. Një garush dhe do të shtoni në tigan, sepse e bëra pak më të trash se që duhet. Jo, në shtëpi nuk i bëj kështu, absolutisht. Më të holla, fine, të lezeqme, që mund të konsumosh edhe... E ka bërë për mua këta. Te ka bërë për mua, jam shumë shumë e sigur. Thjesht, lyve me në një në salcëkosi edhe... Opa, po një herë dhe bërë të hedhje. Qa bërë, aman, aman, vetëm rëmuja bëj. Vetëm rëmuja bëj. Nuk do skuqen shumë, marim vetëm një faqe të leht. A, qarere, dhe gjohë, të të është vanilja në rëta. është vanilja dhe vanilja jep atë aromën e mirë. A, marma, se s'po... Bështile, mund të shkom bushe dhe bëhet shumë bështile. Më vendosara, më vendosara. Unë kam ditë të sezon, sezon që kam ardhë, të kam shërbyrë. E vërtet është, e vërtet është. Të tregojnë në visove, që ti thua... Të një këtu kemi arat edhe rushin e thatë. Ke qumë, qumë është plur, dhe shatosha. Ke sheqer plur, dhe sheqer plur nga dieta. Nga dieta. Dhe gjohet pak në kufje që farë thonë? Po? Në... Vazhdoni punonin, se ju kemi marrë vetëm për të punuar, jo për të folur. Niki, va, niki, va, niki, si e kemë për, si e kemë për, si e kemë për. Edhe si kur t'i shtonim pak, a shkonte me kanel? Një plur kanele? I presim? O, zotë! Hamoj, të bëftë mirë. Si e më përpunta, një e mora vesh? Mos i flitë shoferi, të lutëm. Të bëftë mirë, ta këthi dhe një tjetër? Kjo do dhe pak, do dhe pak. Êshtë e mirë. Shiojni për mëngjes, një gotë qumësh, një lëng, një qaj, një lëng të shtrydur të freskët, dhe është super për mëngjes. Të lëng që i nduar, një, bëm këtë, se është e kapsuar akte, dale, prit. Ljark këture mbushjeve, jo, jo, mbushjeve klasike, ose... Ljark albanës, rezistoj një. Mos u të ndoni nga kërkesat e vazhdueshme që fëmijët bëjnë dhe përplasin këmbët që i duam të mbushur ajo me choco kreme. E me një tjetër kështu me një. E me një tjetër nëse e këtë mbushur me frutat të thata apo që brënda saj ka vlera dhe ka shije, pa dyshim që dhe shije. Shumë shije. Pse jo, mund të përgatisim vete dhe ups, se duhet të vazhdoj këtë tjetërën. U e vuri këtu, shi. Choco kremin mund të përgatisni shumë kolaj. Po s'ka gjithë të drasa, mirë është. Edhe në shtëpi, duke përdije... Ja, se më duhet për vete kjo gjëja këtu. Si është e choco kremi që ke përgatitur njërë ti me avokado, kakao, pak sheqer edhe shumë lajthi. Po, unë bajmën të shien, po. Një bajmën që kështë përgatitur dhe ishte super. Ja, një bajmën të unë për bërësit. Dhe të krepa ose palpeta mund t'i lueni me një choco krem të përgatitur vetë në shtëpi me lajthit krik krak. Një sekundë, ti mund të vazhdohosh pak. Një kështu. Ti mund të vazhdohosh pak. Ja. Të thikon ku e pas kam, unë nuk e disu ku e pas kam. Dale më një sekundë. Mbushjet të ëmbla apo të krypura, si për të preferoni ju. Bëj bëjtja to, s'ka problem. Ti ke kaluar direkte kë receta tjetër, okej. Bëjmë një përmbledhje tani të palpetës, t'ju tregoj dhe njëherë produktet, dhe jam shumë e sigur që vajzat që do t'i degustojnë dhe do t'i shiojnë, sa mirë që i ke zjedur për shien e tyre, të dyja vajzat që do jenë këtu. Po pse nuk donim diçka speciale të veçantë, pa tjetër që po. Njerës që nga bëjnë krenar, ju do mos dëshmëri se gjithë se cili mund nga bëjnë krenar me punën që bënë. Okej, i shihni dhe ju përbërësit dhe unë shtoj tjetërën. Bravo, të lumë. Dhe gjo, Alen, që të filloj dhe unë këtë recetën tjetër, se nuk e disi ku po më tjip ka gjelozia që po gatuk e ti. Jo, ti i numrove gjë këto apo jo? Qarë numrova? Sa kishim, sa shushti? Jo, unë numrova të qëfar ha unë. Okej, më mirë. Okej, barua me palpetën.
dhe kalojmë tek receta tjetër. Kjo ishte, brumin e treguam, produktet i lexuat, mbushja pastaj dihet krik-krakun e keni kudo, përzieni me pak pluhur sheqeri, duke përzier aty brenda asnjë gjë tjetër, vetëm arra dhe rrush të fat, ose dhe fruta të tjera nga krik-krak, dhe jepuni një tjetër shije mëngjeseve tuaja. Barua me të recetë. Lumdora, të lumdora. Çfarë po bën tani? Kam po të brëndshmet e baktis, mëlçi, vesh, zemër, mëlçin e bardhë. E të bët një recet, sherden, që është një recet goxha, goxha e këndshmen. E përdor, në përgjësi e përdor veriu. Unë kam marrë këtë recet nga Kosova. I kam pak pranë këto receta, sepse më pëlqen, është fillimi, është vjesha dhe fillimi dimrit, dhe unë dua që të jap receta të parapri, kur thon paraprini gripin, të parapri dhe unë recetat. Parandaloni, paraprini, parandaloni gripin. E me para... Të ishte me dura. Po, parandaloni, prini, si të dhoni ju, edhe unë jap receta më për para që të prikatisti ju për dimrin, po. Po, e me se më nga trove. Ua, sot me je bërë sabotuset sot, ha? Sot me je bërë sabotuset sot. Jo, jo. Si si kam bërë copëzat të vogla, të gjitha. Edhe po i bëj. Të gjitha pjesët, mëlqia. Është mëlqia, është veshka, është mushkria, mëlqia e bardhë. Pa tjetër, mëlqia e bardhë janë dy gatime që bëhen me mëlqit bardhë, sidomos me mëlqit bardhë në... Me që ka qënë edhe me i lira, edhe me i lira dhe shpesh herë meri dhe pa lek, bëhet edhe një byrek shumë i këndshëm me mëlqit e bardha. Okej. Po, mjafton të vësh përbërësi dhe përbërësi kryesor, te mëlqia e bardhë është orizi dhe nenexhiku. Po, orizi dhe nenexhik. Nenexhiku besoj për të larguar aromën. Pa tjetër, pa tjetër. Pra mua këtu më duhet, pa tjetër më duhet edhe kjo riza ose pëlhura e bardhë. Jo e Penelopës, absolutisht, sepse ne nuk kemi këtu sirena, asgjë, mua kjo më duhet, për të mbledhur në formën e sarmave, në formën e japrakut. Unë nuk do t'i bëjtë tila në formën e japrakut, thjesht ja usiel juve si version, për do t'a bëjtë në tjetë. Me vërte mund të në apëlqejnë të recetën, se së kërës. Veri ju pa tjetër po. Një sekundë, unë nuk gatuaj, që të seromi pak. Si giliatri, po jo. Po ikë është ti, po ikë o ikë. Unë nuk gatuaj vetëm për anisat e Tiranës, të jugur, po pa tjetër. Snuk, snuk! Së më pëlqenë shumë. Jo, jo, një sekundë, do të shikosh. Nuk e di deri në fund provoj shien. Do të shikosh, edhe unë prandaj e sjellë këshu me këtë snuk, snuk, po do të shikosh që ka dukë. Mire, shofim. Do të shofë, me zi presi ta provoj në fund. Dëgjo, gatuaj dhe handë një di dhe në regull jemi. A të bëj, po, fashdo me krepa ti se... E vërtet, ja dhe tre më kanë ngelur. Në më thënë, tre janë bërë gjithsej, edhe tre të tjera se një më ranë tokë, qëpar, Albana nuk e vurire. E vura mi e pashë, pashë, unë nuk e sabotoj punën. Unë nuk e sabotoj punën. Me qëfar o tisho që rojmë këto të brëndshmet? Këto li me vockëll. Qëfar do të kënë tjetër si recet? Si quet si recet? Po do kënë sherden. Sherden quet. Edhe për te humorit që ne kemi, që ne bëjmë, pa tjetër është një recet shumë e këndshme. Shumë e këndshme me ka qepën, që unë e kam vendosur atje. Hë të shkretë, baro që të vidhë unë në pozicionit tim. Ka qepën edhe orizin. Ka qepën, ka karotën, ka orizin, ka selinon, ka hudrën, ka gjalpin, ka kripën, ka piperin, ka dafinën. Ikë pra nga pëndim, ikë. Ikë pra, ikë se plasa, ikë. Mi për të bëjt e këtë të fundit dhe vendosim në fund fare. Pra, nuk qënë ka dhe ashë keqë situata. Pra, vetëm tek, mendova se do skuqe ato dhe kash. Pra, do bëhet si tavë, si gjellë. Ja, në e kuptova. E kuptova, mil. Ne, kur e gjemi gjuhën bashkë, temi mil. Jemi dhe mil. Ja, të mbaroj dhe këtë tjetër dhe ika. Pa tjetër, pa tjetër. Unë nuk do të bëjt në formën e japrakëve. Por e sjell, ajo e dura është në formën e japrakës, me rizën që është në formën e japrakës. I mshtjell si gjethe e rushit. Pra dhe ajo konsumohet? Pa tjetër që po. Nëse unë sot nuk i bëjë si gjethe e japrakës, dhe e laprakës tash, maj, dhe e laprakës. Maj, përshëndes, i përshëndes gjithë anvisat e laprakës, përse jo? Dhe të si kam përshëndetën dhe një... Si një laprakëse që... A, do t'ju them diçka për laprakën. Dersa dhe Niki të bëjmë. Kur morëm shpi në laprak, nga Tirana e Re, në laprak ishte pak si e vështirë. Dhe në shkolla, plus në ku e ke shpinë ti,
Unë thosha, e diku, është gjimnazi që më në stafa, është shkolla për tisë aty. Fiks, aty. Se në lëprak dikur, ndarim pare të hajdutët. Hajde këtu se ta fika sobën tani. Mos me fik, jo. Po ta afroj më te për këtu tiganin, unë barova dhe po vazhdoj të mbush palpetët. Të lumshin dolat, unë i marrë këto këtu, i qoj. Si që është kjo recet, që është Sherden. I rrëdhe më regjia, që shojmë pak, jedhim një sy produkteve dhe si është ndërtuar kjo recet, që fa nga duhet për përgatitje në një recet, e cila i përket, këllu në zonës veriu të Albana, nuk e di nëse ju keni ndo një mendim për këtë recet, si e quani, si e gatuani, na telefonomi duke përgatitur, duke biseduar. Tre qep, një karot, një lugë gjelle gjalp, dy lugë supe oriz, gjusëm tufe majdanos, rënjë selinoje të brendshme qingji, jemi tek pëlhura, riza, si që tha dhe Albana, e qingjit, gjethet dafine, kryp, piper i zi, piper i kuq, tre vez, 4-5 lugë kos dhe 2 thelpin hudhër. Kjo ishte receta. Dhe gjoti e fike sobën? Njërën. Ajde në dizë. Vetëm njërën anë. 5, 6, 7, 8, 9, e gjeta. Pra, ka urdisin qepën që qepën, unë e kam grirë hollë, në grirës ose në rende. Pra, duhet që lëngjet, duhet që lëngjet të jenë, qepa mos i të thatë, të ketë lëngjet e veta. Kune e presim e thikë, qepa duke sukur është të thatë. Kune e kalojmë në rende, duke sukur ka akoma dhe më tepër lëngje, dhe kure kalojmë në parisje, duke që ku ka pak më pak, pak më pak. Pra, ja të tre versionet që ne të dim të qepës. Nuk kam nevoj të themu për qepën, se qepa është historikisht një produkt. Simbioze pandashme në zdo gatim, shtu që s'ka gatim pa qepën. Qepën ti e përdor në zdo gatim, e përdor në gliko, që pujkat e vogla, e përdor në tav, e përdor në gjell, e përdor në sup, e përdor në hamburger, të karamelizuar, e përdor në brusketa, gjithande, e përdor dhe kundër gripit. Dhe nuk pendohemi, dhe nuk pendohemi sepse ka shumë vlera. Këtu, pra, unë këtu kam orizin, që e kam zjerë për 10 minuta, për 7 minuta, e kam shplarë dhe ja ku është gjëndja. Gjithmonë për para zjerë, jesë të korizin e duhet të bëjmë shplarje. Ikën a amidoni, ikën ato fuskat e barda që janë gjithmonë si për të nxeres. E largojmë, kam karotën. Karotën kam tu dhe selinon. Këtu unë kam shtuar 2 vaj, si kurse edhe gjithmonë pakëzimin martesën, dhe qofte bekuar kjo lidhja që duhur e tokës mëmë, që ka dhënë blektorin, gjalpin, dhe gjalpin kuaj gjeni, te erzeni. Edhe vajnë e ullirë, egziston ma ajo, qëfar dëgjuam? Tila. Po si që të temë, rritja karburanti, rritja e shmimit të vajt e ullirit, egziston? Të egziston, pa tjetër që egziston. E do të ketë rritje për sëri e sa eksperti dje në studion të tonë? Shqyqyr që kemi karburanti, gjithmonë rritje, kemi dhe vajt e ullirë, gjithmonë rritje. Shqyqyr që kemi dhe pensione që rriten dhe rroga. Mirë. Sherden me të brëndshme qingji, qep dhe oriz. Nëse kam britur dikush në linj, e mirë pres dhe i them mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi të ju dëgjojmë bashkë. Edhe tani ju shikoj. Sot më rregulluan reportin. Ani ti mi e moj. Po, ani moj, ani. Po, të pyes pak për këtë sherdenin, ani. E gatuan në Gjirokastra? Jo, nuk e kam dëgjuar. Mbas edhe e gatuar, u po sot e par shprehje të parë. Sot e ke dëgjuar dhe e ke par shprehje të parë si recet. Kështu që mos u mbasim interesin, na ndiq me vëmendje, sepse duam të treguem hap pas hapi se si realizohet sherdeni. Sherdeni ka brënda qepën, pra të grirë imët ka urdisur, kemi karotën që ka shtuar Albana dhe të brëndshmet e qingjit, bashkë me atë pjesën e rizës që themi ne, kështu e quajnë. Të brëndshmet i kemi zirë, pasi janë larë pastruar mire mirë, janë zirë, janë prerë në copat vogla, kemi orizin, kemi
vezën gjalpin da finën kripi për të zip pak kos, por për këto të tjera do të ndjekim hapa sabit. Që që të sugjeroj që të nëndjekësh deri në fund të programit dhe të falenderoj shumë shumë që u interesove dhe telefonove. Për i sot jam e lundu se po i shikoj, më se më mori mali që i shikoja, që i vidjoja, dje, ma mbyllët shumë shpejt telefonit. Sepse ka fluks telefonata dhe ti duhet na kuptosh për këtë gjë që t'ju lëm radhën edhe zonjave të tjera që telefonojnë apo jo. Ja, një prej tyre është tani duke i rënë fort telefonit. Ziles, mirëmëngjesi. Kush është në linjë? Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Ja Marisja. Mirë se erdhët. Faleminderit. Mirë se erdhët. Si quheni? Arife. Zonja Arife, mirë se erdhët. Egzof shemrin. Faleminderit shumë. A di çfarë doja të pyesja, na të dëgjoj në mundësi? Po patjetër, ju dëgjojmë. Ju dëgjojmë, po, ju dëgjojmë. Unë nuk posa të gatime se shikoj po ditë, gatuj shumë mirë, i falenderoj e gjitha. Po jam e interesuar për atë librin, ku librari e ka që a i Jako? Altini. Po, nutricionisti që kemi promovuar librin e vetë. Po, ma se kemë mundësi. Unë të sugjeroj që t'i shkruash vetë personalisht në rritet e ti sociale. Unë nuk di me shkruajt e nuk di asë konë Facebook asë i gjohë nuk konë. E kuptoj. E dhe para mua të them juve. Po, ndoshta... Ma se kanë një emë, mund t'a di miki të ku librari më t'ja ka thëmë. Po, pa tjetër që mund t'a them, po do të mbajrë regjia numrin tuaj që të t'a them më vonë. Ju lutem regjia mund të mbani kontaktin e zonjës për të ndihmuar, pse jo? Sepse nuk mund të them këtu. Një, ku mund të shkosh? Falemderit juve. Nuk arronë, se mund të dhe gjithë marrë dhe i ndesht, në alë një mojtë shkosh. Tani, unë me sa di regjia më dëgjonë. Dhe mund dimon kër i kërkoj ditë shka. Këshu që me një herë të telefonojmë dhe të themi se ku mund të gjesht. Të falenderoj shumë për interesin. Ju e keni ndjekur këtu besoj dhe ne shpesher do të shpalosim një libër ku gjejmë përfitimet e produkteve të ndryshme për të treguar se çfarë vetishe dhe përfitime shkan ato në organizmin tonë teksa zgjedhim ushqimet më të mira. Këto që gatuan Albana, që është sigurisht zonja e kësaj pune për të ndërtuar dhe ndërthurur ushqime dhe ne flasim për përfitimet që ka çdo produkt, siç themi për përfitimet e frutave të thata, apo përfitimet që mund të ketë erzat, kombinimet e bimve aromatike e gjithçka tjetër. Tani, me që se jemi dhe drejt fundit, se unë pompres që të vi vajza që ka nderuar edhe në ka bërë krenare, të gjithë si popull, me performansën e saj në kampionatin Europiana, është kampion e Europë, është vetëm 13 vjeç. I lumt kampiones që siel të hoj fitoresh, fitore, tanë fitore. Tek fitorja, a më thjell dhe unë që të vë fitore në time dhe pakës ujë? Të thjell unë dhe 3 minuta e qanë e mbaron këtë recept, kështu që... O, për 3 minuta, me mundi kam shkua në Amerikë, jam këthyër, kam fituar, gjitha i kam bërë për 3 minuta. To janë gatime që nuk zgjasin fare, atëri të gjitha i kam këtu. Ordra. Të lumë dora. Pra, që të... Jemi pak koherent, kam shtuar qepën në ndyrë, unë vendosë gjithmonë gjalp vajullirë, ju e keni gjithmonë se pas dëshirës nuk ndërhyrë në fare në atë pjesë, tek qepa e grirorë që holë në rende ose në pajisje, kam grirë karotën, sikur se dhe selinon. Pa tjetër në një krat tjetër, unë kam zirë të gjitha të brëndshme, sikur se dhe rizën, nëse ju donë në formja praku i bëni, unë për i sjellë në mënyrën e tiganit, Riz juglindja e quam peshirin. Ja, nuk e dia, nuk e dia dhe këtë gjë. I pres të kubik të vegjul dhe i shtoj, gjatë ka urdisjet, shumë i këtu kam vendosur një gjethe dafine, do të shtoj pakos fare piper, si kurse, do të shtoj që gjithë të masën e kripës, sepse më duhet dhe është e logaritur. Pa tjetër kam zirë këtu o rizin, e kam shplarë në fillim orizin, që të ikin të gjitha, ajo pjesa e njëse shtest, pjesa amidonit që unë e them dhe esër them disa herë. Tani po më pëlqenë shumë. E shplaj, e zjej për 7 minuta, pra jo në minutajin e vetë, dhe gjdo oriz ka minutajin e vetë që zjehet, bëj një shplarje me ujtë tëftot të orizit, dhe unë do të ashtoj këtu. Ti përveç se mundohesh të sjellësh traditën edhe shijen,
gjenë të recetat kaq të veçanta. Janë shumë të shishme. Gjetje, truke. Besomëni që janë shumë të shishme. Me 2-3 diçka që ndoshta jo të gjithëve mund të na shkojë në mendje, që tek mbështjellja, që tek kujtun element të cilët janë përfaqësues të traditës, po që s'na shkon mendja që të mbështjellim këto te riza apo të gatuojmë keramide. Ju mund të shtoni shumë shumë mirë çfarë do lloj erëze të doni ju. Kur unë do ta vendos në tavë shumë shumë mirë, rizën mund ta Po ne na duhet ta shohim pak. Të mbështjellë. Një minutë kemi kohë, po gjithë lezeti recetës besoj dhe për ju që jeni duke na ndjekur, është pikërisht riza. Është pikërisht vendosja e kësaj mase. Nëse unë dua, për mos a pasur atë shijen e rëndë të rizës sipër, unë e vendos si mbules. Po. Si shtrat poshtë. Si shtrat. Pra, nuk e vendos sipër, por e vendos poshtë. Të gjitha shijet të kullojnë. Ja një sekondë dhe një letër të një. Ajo është zier, pa tjetër, është pastruar me erza. Por unë... është zier me erza, me kripën edhe... Për mendimin tim, vendoseni poshtë. Përse? Do t'ja othem dhe përse. Sepse gjithçka kërkon të kemi nga një argument. E zdo mos me avisa tona që janë kajshtë... Të vëmëndshme. Vëmëndshme. Edhe detajiste na imbajnë mund çdo proces edhe çdo lëvizje në kuzhinë, çdo kombinim të mundshëm. Pra vendosëm rizën poshtë. Pak ose fare ujë. I duhet në një letër sipër? Pa tjetër që po. Pa tjetër që po, pra në aluminit. Vendosa poshtë. Sepse riza do piqet edhe do digjet në qofë se unë nuk kam letër në aluminit. Pra da e vendosa poshtë të kryojnë të gjitha lëngjet dhe në momentin që mua më piqet, pa tjetër do të marrë. Tre vezët e vendosim një kitë lute. Pra pas pjekjes, së do vendosë të shpeste? Vendosë tre vezë. Pas e shpjeku, tre vezë. Në fur, ja ti largojmë këto se i kam të gjitha bimët aromatike këtu. Edhe kosin. Ah, oke, pra pas e të jetë pjekur në fur, do t'i shtëm të sipër. E shërbej sipër, kosin me vezët. A, e mbulon gjithë si përfaqë, ne kuptuam. Ju kur përdoni, kur konsumoni ja prakët. E kuptova. Shoqërimi. Pra edhe njëherë do të vendoset tava siç është për të pjekur mbuluar me letrën e aluminit dhe pasi të jetë pjekur në atë nxehtësi dhe në atë vlim të tavës, do të shtojmë tre kokra vezë të bashkuara me kos, cilat i rrahim, bëjmë një masë salcë kremoze dhe homogjene dhe ja shtem sipër. Do ajo do të piqet, do të krijohet një lloj shtrese hollë tip e këndshme. Në fund fare unë do ta shtoj. Në fund fare unë do ta shtoj. Qartë. Duhet ta mbyllim tani, duhet të kalojmë në publicitet, rikthehemi sërish me rezën tonë. Ja te kemi në studion tonë, si që premtova, kemi një kampione shau, kampione Europës mbajtur në Sloveni, që nga ka bërë krenar të gjithne, duke diskutuar këto ditë për Kler Çakur, mirë mëngjes, mirë se erdhe, kampione. Bashkë me trajnerin e saj, zotin Kristaq Andoni, mirë se erdhe, zotin Kristaq. Urime, urime për fitoren, ti tashmë je kampione Europës, edhe mu mund të thrasë kampione gjatë gjithë kohës. Qëfar ndjesie ti e kur të thrasin kampione, mëngjes kampione, mirëserë dhe kampione? Pa tjetër që është ndjenë shumë e bukur, sepse kjo ishte një rezultat shumë i mirë për mua, edhe jam shumë e lumtur që e arrita. Dhe si erdi kjo fitore me 7 loja të fituara, 7 fitore dhe 2 barazime. Më trego pak tani për gjithë këtë eksperiencë të ndë në Sloveni. Po. Atëherë, kur shkoha unë aty fillimisht, e kisha një ide, edhe pse nuk kisha asë në treshë në renditjen fillestare, prapë, kur shkoha aty, isha me idejnë që mund t'ja dalë, mund të marrë një medalje. Si tani sidomos më mirë që mora vendin e parë. Dhe gjithë ndeshjet u zhvilluan shumë të forta, duhet gjetur një zgjidhje në çdo ndeshje. Një strategji. Po. Edhe kundërshtarja më që kisha më... Këtë ishe ti më rivale, më frikë aty. Po. Si fillim, kur shkova aty, më frikë kisha një kundërshtare ukrainase, që ishte dhe para në renditje, edhe nga që kemi luajtur para 3 vitesh, edhe ajo më ka mundur. Ama këtë herë! Edhe nuk isha shumë e sigurt, a do arrija dhe mundja, por atë e munda. Këto fitoret erdhën njëra pas tjetërës, apo fillimisht një barazim dhe ti po dyshoje, kishe ato merakun, frikën, si do shkondin në ndeshjet e tjera, erdhën radhë 7 fitore, 7 ndeshje që realizuat? Po, atëherë bëra, me sa mbaj mend, bëra 2 barazime. Të parat ishin barazime? Jo, më falë, 2 fitore, pas taj barazim ndeshjen e tretë,
Edhe nuk është se e dia a do fitoja apo jo, po pastaj kam bër 5 fitore rresht, edhe një barazim në ndeshjen e fundit. A ty motivove ti, mori energji? Po, pas çdo fitore kisha ja fërësha më shumë titull. Në atë fushën e shaut, përballë rivaleve që sigurisht ishin moshatarët ose një vit më të mëdhaja se sa Kleri, ti kisha atë strategjinë tënde, ti ishe e përqendruar. Pas një pune të jashtëzakonshme me profesorin, me cilin do të ndajmë bisedën rreth këtij talenti tëndit, çfarë po mendoje nga fundi kur ti avash-avash po filloje që të ishe drejt fitores. Po, atëherë në ndeshjet e fundit, në tre fitore të fundit mund të them, emocioni ishte shumë i madh, pasi isha shumë afër kupës, edhe më rrifte aq fort zemra gjatë ndeshjeve, sa që mendoja që mund ta dëgjonte edhe kundërshtarja. Dhe këtë gjë ja the dikujt pasi mbarove? Po, ja thash babi direkt që më shoqëronte atje, se kisha akoma stres edhe kur mbarova, se nuk mbesohej pasi fitoja, edhe pastaj ja thash edhe profesorit. Që të rifte kaq shumë zemra, sa mund ta dëgjonte edhe kundërshtarja, dhe mbase me këtë rrahje zemre ti arrite që të mposhtje. Kishe ndonjë strategji që kishe shkuar aty me një lloj strategjie për të sulmuar, për të mbrojtur më tepër, si atë sekretin e fushës, si arrite ta menaxhoje? Po, atëherë shau, jo vetëm që është loj që luhet në fush, por është edhe loj psikologjike. Loj e mandje, që, pa dyshim. Po, unë përpiqesha gjithashtu që t'i bëja presion, por presion në loj, duke sulmuar, duke përpjekur të sulmuin sa më shumë, që ti trëmp edhe bëjnë arre... edhe bëjnë gabime, pastaj. Edhe këtë strategji e kam ndjekur. Por edhe në mbrojtje kam fituar, Lojra. Edhe Lojra, edhe duke u sulmuar, edhe duke u mbrojtur, sepse ti je një stratege e fort. Sa kohë, sa orë zgjati? Atëherë, se cila ndeshje zgjaste rreth një orë, pasi koha ishte 15 minutëshe për se cilën. Edhe aq, rreth një orë zgjasnin të se cila ndeshje, edhe kishën 9 ndeshje për 2 ditë, kështë kam luajtur goxha. 2 ditë e përqendruar e kështu. Kur u tha emri yt, pra, Kleri Çaku është kampione e Europës në shah, ma përshkruaj pak atë moment, çfarë ndjeve? Po, atëherë, unë në atë moment prapë po dridhësha, edhe kur dola dhe që më dha kupën, unë po e përpiqesha të mbaja kupën me të dyja duart, sepse po më dridhej dora gjatë kohës që po e mbaja. Kishe mirak se mos të mbinte nga duart, nga emocione. Ishte emocioni shumë i madh, sa asnjëherë nuk kam dalë para në kampionat evropian. Kështu që patjetër. Ja që erdhe me fitore dhe kjo fal punës tënde, fal përkushtimit tënd dhe fal profesorit që të ka ndjekur në çdo pjesëmarrje tënde që kur ti ke filluar dhe ke qenë e vëmendshme dhe e pasionuar pas kësaj loje. Profesor, një kup që vjen në Shqipëri, që në përfaqëson shumë mirë dhe na bën të njohur, pse jo, në këtë disiplinë. Sigurisht kjo është një arritje shumë e madhe. Dhe merita kryesore i takon Klerit. Kleri është një vajzë shumë bullore, e shkëlqyer në mësime, ambicioze. E vetmja e met është që nuk do të duket, nuk do që t'i dalin pa këto sukseset që ka. Dhe unë e kritikoj vazhdimisht. Kleri punon shumë, mëson shumë, se edhe shkolla është ngarkuar, dhe mbi të gjitha, Kleri është angazhuar gjatë gjithë vitit që luan. Kjo ja ka vështirësuar në qik punën, por vetëm kështu ecet përpara. Vetëm me punë, duke u stërvitur intensivisht në mënyrë sistematike. Natyrisht, Kleri ka fituar shumë, Kleri vjen nga Shkodra me tradita, dhe shumë interesante se si ka ardhur, kur erdhi në Tiranë, Kleri e zbuloi një miku im në Shkodër, që do t'ja përmendemi sepse është njeriu më i apasionuar për shahun në Shkodër, Bernard Lega, e zbuloi në një kampionat shkollash që Kleri kishte shkuar rastësisht. Po. Dhe Kleri do vinte në Tiranë do mbas kampionatit, edhe Bernardi i rekomandoi prindëve që ta binin tek unë. Se pa diçka që kjo vajz po. Ka talent. Dhe Kleri që në hapat e para ka punuar, ka ecur, i ka në rritje rezultatet, nuk është rasi që Kleri është kampion e Shqipërisë për tritur në 11 vjeç, nuk është rasi që Kleri përfason Shqipërinë për tritur në Olimpiadën Botërore të Shaut,
nuk është rasi që kleri në çdo aktivitet lë përshtypjet më të mira, dhe unë do të evidentoj dy aktivitete që kanë bërë, me të vërtet kanë bërë shumë përshtypje të këtë huajt. E para ka qenë një takim me shahistin më të mirë të gjitha korave për femra, Judith Polgar. Kleri ishte zgjedhur në 10 ambasadorët e gjithë botës, jo vetëm për shahun, por edhe për klimatizimin. Kur ndodhi kjo? Kjo ka ndodhur vjetë. Vjetë, po. Dhe në këtë veprimtari nuk ishte, ishtin të harmonizuara gjërat. Ishte edhe mësimi, testimi, një kampionat, dhe përdojnë të gjitha në shërbim të qëllimit që ishte klimatizimi. Kleri në testim doli e para, shkëlqyshëm. Po, të testimi sa që, bravo, Kleri. Sa që ajo detyrohesh e pasherit, thoshte bravo, bravo, bravo. Dhe në një pik të testit, vetëm Kleri e zgjidhi. Një pyetje që u bë atje, për mërgu historinë. Vetëm Kleri e zgjidhi. Dhe në fund edhe të turneut që u bë atje, doli, Kleri doli e para, dhe pati vlerësimet maksimale. Aktiviteti dytë më i bujshëm që nuk është ndjerë edhe këtu në Shqipëri, është ky takimi i Düsseldorfit në këtë fillim të këtij vitit, një gjë madhështore. Organizoi për herë të parë, domethënë 10 më të mirë të botës për të rritur, bënin dhe të rrit më të mirë të moshës deri në 14 vjeç. Dhe pas gara seleksionuese në gjashtën e më të mirëve për femra ishte edhe Kleri deri në 14 vjeç. Dhe aty dominoi doli e para, aty bëri dhe mësime me shahistët më të mirë të botës, me Boris Gelfand, me kampionin e Gjermanisë, pati vlerësim maksimale të mësimet dhe vlerësim edhe nga shahistët. Dhe ceremonia ka qenë shumë, shumë e bukur. Të 10 shahistët më të mirë të botës, i Kleri kanë dhuruar një fush shahu o druri, dhe në kuadratet e barë të firmosur se cili nga i. E mrekullueshme. E meriton të gjitha dhe më vjen mirë që duke biseduar, duke folur pikërisht për këtë trofe që solli në Shqipëri Kleri, të evidentojmë të japim zë edhe sukseseve dhe aktiviteteve të tjera të mëparshme që Kleri ka marrë pjesë. Ku dëshiron të arrish? Tani synimi i radhës. Po, synimi im i radhës është në kampionatin botëror që do zhvillohet për një muaj në Itali. Tani shpejt? Po. Për një muaj? Jemi gati? Synon, do t'a fitosh? Po, është dhe jetë vështirë, sepse po luaj me një, me vajzë që janë një vite dhe më të mëdhaja, që kanë më shumë eksperiencë, më shumë vite, por aty do përpiqen të jap maksimumin, edhe pse jo vetëm e para, po edhe të marrë një medalje, në 6 parat që marrin medalje dhe trofe. Me kupën europiane, sigurisht të ka dhënë më tepër forcë, të ka motivuar më shumë që të arrish edhe pse jo kampionatin botëror, dhe unë të uroj suksese të vish përsëri dhe aty me kupë. E mban mend kur ke luajtur për herë të parë, sa vite ke që merresh me shahun? Po, atëherë kampionati parë, siç e përmend. Jo, domethënë që ti ke luajtur për herë të parë, ke parë një fushë shahu për herë të parë. Atëherë është me shahun jam njohur për herë të parë kur isha rreth 7 vjeçë, që ish me gjyshin. Edhe luajtur për herë të parë me gjyshin. Po. Edhe shifja shumë shpesh që luantesha në kompjuter online, edhe u interesova, se më duk një gjë interesante. Edhe gjyshin më shpjegoi rregullat e lojës. Edhe gjithashtu lojën e parë me gjyshin e kam bërë. Dhe ka qenë një augur i mirë për të vazhduar më tej këtë pasion tëndin, talent të lindur, si kundër e tha dhe profesorë, e ti të arish deri në këto rezultate, pjesëmarje në kampionatet të tjera. Ka pasu dhe një fat, sepse këtu në Tiranë gjeti dhe një bashkëmoshatar, i cili dhe i ishte këtu në kampionatet Europian dhe a i mori medalje bronzi. Dhe këta të dy kanë një rivalitet të eshtur mes njëri tjetrit. Pra ka një lloj konkurrence që të në bën mirë. Kur erdhi fillimisht në Tiranë, Mateo Boçi është shajsi tjetër, shumë i talentuar dhe ai. Ishte pak më i përparuar se në to dhënat e këto ishin gati njësoj. Pa ishin çik më i shkathët e qysh tek dhe kjo i thoshte Mateo, prindin që këse do të mundi, thoshe. Edhe mua më përqenë dhe kjo, ata këta shkojnë shumë mirë me njëri tjetrin, do më dhe po thuj se në të gjitha garat shkojnë me njëri, do më nuk i më mërë asë një gjithë për sa i përget pregatitjes literaturës e të gjitha, dhe unë gjerasin të falenderoj personalisht presidentin e federatës,
era dervishin sepse edhe ai ka qenë një mjeshtër ndërkombëtar. Pa diskutim, më isha ishte më mirë. Mirë që kemi dhe këtë titull nuk e ka marr ende askush. Po, jo, nuk është nuk e kam fjalën aty, e kam pse edhe ai ka qenë njësoj si këta. Edhe ai ka pasur një mbështetje, e kupton? Dhe ai ka një gjë mjaft pozitive që kush është për të mbështetur, domun kush jep rezultate, mbështetet. Dhe faktikisht ai ka bën gjë më të mirë për shaun, duke edhe u konsultuar. Sot Kleri bën stërvitje 2 herë në javë me grupin më serioz të mësimit në botë, siç është numri 1 i botës, Carlsen. Bukur. 2 herë në javë. Dhe kjo është gjë shumë mirë dhe këtë merita është e veçantë e presidentit ton. Që ka sjellë dhe ka bërë të mundur. Tipet. Domethënë çdo gjë dhe kjo do të me këtë, kjo është një garanci e mirë se ne do ta vazhdojmë, do të gjejmë mënyra domethënë të vazhdojmë, por kjo është një indicie shumë e mirë që kjo ta eci përpara. Me këto talente që kemi, çfarë mungon krahasuar me shahistët edhe me federatat e tjera rreth e përqark botës? Çfarë na mungon nëse krahasohemi, qoftë infrastruktura, qoftë shumë shtete lezova që kishin të përfshirë shaun program mësimor, a duhet të ndodhë në Shqipëri? Shau sot ka një zhvillim të papar. Shau vjen sot fill mbas futbollit. Për të ndjekur. Shau është sporti i dytë në botë për numrin e botimeve, se shahu është libër, nuk është të vrapojme, të zbatojme ato ushtrimet dhe këta. Do më thënë është një gjëpë, dhe ku ka si shahu, edukon një fëmi me gjitha regullat e jetës. Qëfar përfitime është ka një fëmi, pse duhet të merë fëmijet me shahu? Edhi, do më në shahisti ishë kampion i botës i famshëm, patëm një takim me fëmijet në kryeministrin, e qeli bisedin e ti, tha shikoni tha. Ju keni mësuar një lojë tha që më të dobishme që mund të jetë për njerin jon. Për trurin, për zhvillimin e tij, loja e mendjes, prandaj është quajtur te loja e mendjes. Në Amerikë tha u bë një testim dhe të gjitha ata që dinin sha ishin më të preparuar në shkollë, më të preparuar në jetë, në biznes, në të gjitha drejtimet. Sepse shau të jep të gjithë vetit, të jep durimin, vullnetin, disiplinën, muatin, disiplinën, strategjinë për të menaxhuar. Ku ka si shau? Shahu është për çdo mosh, nuk flasim këtu për fëmi. Shahu është edhe për pensionistët. Edhe patjetër, edhe në kushtet e teknologjisë ku fëmijët janë kaq shumë të lidhur me telefonin, me celularët, është një mënyrë e mirë për t'i shkëputur ata. Më thuaj Kler, sa orë rriti në telefon? Tani si që është profesori e fare, e ndaluar. Shumë pak. Shumë rrallë në telefon. Ndryshe nga bashkëmoshatarët e tjerë, ku ndoshta kalojnë më tepër orë dhe minuta, ndoshta më tepër se sa rregulli i parë, rregulli i parë kur ka ardhur në Tiranë, i kam thënë që në shkollë do marrësh 19 vjet dhe celularin nuk do të përdorësh as ti as Mateo. Dhe bashkë me prindrit kemi rënë dakord me konsensus edhe kjo tashti se kanë kaluar edhe vite shpërblimi. Tashti kanë qenë ta të dy janë fëmijë mrekullosh. Të kanë ndihmuar në rezultatet e shkollës pikërisht shahu me ato përfitime që profesori përmendi tek fëmijët që luajnë shah që kanë më të zhvilluar qoftë inteligjencën e tyre, qoftë në mësime, në përqendrimin, me disiplinën, me të gjitha. Po, mendoj që më kanë ndihmuar goxha sepse mbi të gjitha arrit përqendrimin. Pra unë fokusohem te ajo që bëj dhe e mbaroj deri në fund. Gjithashtu zhvillon edhe inteligjencën që mendoj nga që shahu është gjithkohës për strategji. Edhe dashë pa dashë strategjitë e jetës tënde për të menaxhuar situatat që të vinë të përballin me jetë. Sa orë në ditë stërvitesh? Atëherë luan. Po, në shah, unë bëj në atë kohën që më ngelet pasi mbarim mësimin, pra mund të jetë shpesh mund të bëj e deri në 3 orë, po kur kam më pak kohë mund ta zvogëloj deri në gjysmëorë kur kam shumë mësime ose provime. Shokët dhe shoqjet e klasës si e pritën kampionen? Nuk ata e dinë më kanë ata për ty? Më kanë uruar shumë veta nga klasa. Edhe po, shumica. Edhe gjithashtu tani s'kam shkuar akoma në shkollë, po kur të shkoj ja do. Dhe do e shoh. E shikon klasa apo prisni prak Klerin se ka ende pak punë, sepse është duke u integruar dhe në kampionatin që është besuar Shqipërisë apo jo të klubeve të shahut që po zhvillohet këto ditë? Durrës. Në Durrës? Para se të kaloj aty dhe sa thosha që ka shumë interesim për shahun në Shqipëri. Luhet shumë shah. Po s'ka ku luhet. E vetëm ajo gjë që më i mungon shahut është vetëm një sallë shahut që ta kthejmë në akademi. Dhe unë kam pasur shumë takime
jo vetëm unë, po dhe të tjerë, domethënë edhe presidenti, edhe federata. Dhe çështja është që duke pasur një akademi, gjërat shkojnë si në shkollë, fillojnë fillestarët, stërvitin domosë sipas klasave, klasë parë, klasë dytë, klasë dhe kështu. Aktualisht ku stërvitin? Duke qenë në këto kushte jo të mira, unë mund të them që vjet janë marrë medalje nga shahistët sa nuk janë marrë gjithë historinë e shahut. Por nuk mund të ecësh përpara në këto kushte. Ku stërviten tani? Ku i rregulloni stërvitjet? Janë në shtëpi, si të tha Kleri. Në shtëpiat e shahistëve. Koha dita është shumë e ngarkuar. Në orën 3:30-4 kthehesh nga shkolla. Do hash buk, do bësh veprimet e tua, do ke edhe gjëra të tjera, se nuk është vetëm shahu. Pra mungesa e infrastrukturës. Pra, merita e Klerit, edhe Mateos, edhe të shahistëve të tjerë është sepse bëjnë sakrifica shumë. Dhe duan më shumë vëmendje. Kleri ka një fat madh që ka dy prindër të mrekullueshëm, po si edhe Mateo, që domethënë i kanë edhe disi mundësit që domethënë e çojnë nga aktiviteti në aktivitet, se llogarit. Që për të shkuar në një aktivitet nuk janë vetëm shpenzimet e Klerit. Janë shpenzimet edhe të teatrit ose gjyshës ose dikujt tjetër ose shpresoj që me gjithë urimin që besoj se edhe Kleri i ka thënë që edhe kryeministri Rama të ka uruar përmes një statusi dhe ne kemi ndjekur dhe për atë çka ai të ka uruar ty dhe shpresoj që ndoshta me këtë kup, por ndoshta ky nuk do të ishte i vetmi motiv, sepse ka patjetër si kundër tha dhe profesori shahist të tjerë, profesionistë që na kanë nderuar, kanë marrë kupa dhe kanë sjell, le të themi, i kanë dhënë emër tjetër federatës dhe shahut në Shqipëri. Dy fjalë për ka aktivitetin që ka filluar, është një gjë e madhe që Shqipëria organizon Champions League-ën e shahut. Është besuar Shqipërisë. Imagjino në një resort janë rreth 800 shahist, më të mirët e botës. Domthonë i kryesuar nga numri 1 i botës aktuali, domthonë shahisti fenomenal Carlsen. Është prezent këtu në Shqipëri, Shqipëri. E ke takuar Kler? Unë nuk e di më mirë në botë. Nuk e kam takuar personalisht, por e kam parë që vjen aty edhe te lojrat që ka luajtur ekipi im dhe na ka parë. Ju ka parë se si luani, edhe strategji që u ndiqni. Sa klub ose sa pjesëmarrës kemi ne? Ky është edicioni 44, organizohet për të parë në Shqipëri. Pjesëmarrja është shumë e madhe, është thyer rekordi ekipeve, ka një vlerësim të madhe për Shqipërinë, unë e shoh edhe në aspekte të tjera, domethënë, vlerësim sepse ky brenda një viti Shqipëria në shah organizon 3 veprimtari super të shahut. Kampionati i shkollave që u bën në fillim të vitit, kampionati i Champions League-s dhe tashin fillim të vitit tjetër është kampionati botëror i Blicit dhe Rapidit për fëmijë. Domethënë që të organizosh 3 aktivitete brenda një viti është ka vlerësohet Federata Shqiptare e Shahut. Nuk vlerësohet vetë Federata, por vlerësohet dhe Shqipëria si vend se kur ke kushte është promovim me gjithë ajo pjesëmarrje. Shqipëria me sa klube merr pjesë? Klub me pjesë me 5 ekipe. 5 ekipe. Ekipi i Teutës ku bën pjesë edhe Kleri është ekipi i fortë, ku luan bashkë me ish kampionin e botës Stefanova me dy palake, dy grosmirëse shumë të forta. Të shikojmë si do shkojnë ngjarjet se sot është turi 4, zhvillohen 7 ture, edhe gjithë vëmendja tash është shumë e madhe. Po jeth një sy libri që ju keni sjell me gjithë kampionët e shahut, pjesëmarrësit është dhe Mateo këtu meqense e quaj si rival dhe konkurent të fortë, po e shifja teksa profesori po shpjegonte. Këtu janë emrat që na kanë përfaqësuar. Aty është historia e shahut. Ndër vite. Gjithë kampionët e Shqipërisë në vite, shahu është sporti më i vjetër mbas futbollit dhe ciklizmit. Po. Më i hershmi, shahu është sporti më i pavdekshëm. Të gjithë mbretëritë kanë lindur, kanë lulëzuar, kurse shahu ka mbetur gjallë për 1500 vjet. Dhe 1500 vjet nuk i ka humbur vlerat, po i ka shtuar. Faljush, profesor, këta fëmijë po vazhdojnë të ushtrojnë këtë, le themi, këtë pasion, të talent për ta çuar më tej, për t'i vlerësuar dhe pse jo për t'i dhënë edhe një kup federatës dhe gjithë Shqipërisë. Ke një mesazh për bashkëmoshatarët? Po, atëherë do ju theja të gjithëve që të përkushtohen me një sport, siç jam përkushtuar unë, nuk do të thënë që të jetë patjetër shau, por shau është një sport që gjithashtu e sugjeroj shumë, sepse rrit përqendrimin, inteligjencën dhe ka shumë faktor, benefite të tjerë që
me lefidhe të mirë. Që të përfitojmë prej saj. Të lumt, falenderoj shumë, falenderit profesor, uroj shumë suksese të mëtejshme, Klerit edhe të gjithë bashkëmoshatarëve apo fëmijëve të cilët marrin pjesë në aktivitete të tilla. Unë do ju ftoja po më bën shenjë Albana, do ju ftoja të provojmë diçka në kuzhinë, si thoni. Okej. Okay. Keni ngrënë mëngjes? Jo, jo. Jo, eja me mua. Eja profesor, të shkojmë të degustojmë në kuzhinë. Me gatimet e sotme, është si traditë tashmë me të ftuarit tanë, të cilët i ofrojmë edhe mundësim për të degustuar. Të lumë kampione, të lumë. Faleminderit. Unë nuk e di tani, me çfarë i do? E di që nuk da prezantonte, unë të kam dhënë krik krak. Me ara, apo me rusht, të dyja kemi vënë një këtë? Të dyja i kemi përzirë, krepa. Po, mine, regu. Krepa? Se doja po, më mirën progose. Krepa ose palpet, profesor, një recetë tradite. Kemi... Më bëj shumë mirë, shikoj me sy, knaqem. Mirë, pas sepse publicitetit. Sepse dhe ju ndjek në mëngjes. Shumë faleminderit. Faleminderit. Pa merak mund t'i konsumosh, dhe të urej shumë suksese në kampionatin. Ja, të pak vazhdo Kleri, shion Kleri krepat tona, të shumë suksese. Freskët apo gatuar, shumë suksese në kampionatin botëror që zhvillohet pas një muaji. Ne do të kalojmë në publicitet, rikthehemi sërish në Reze Dielli. Të bëftë mirë. Profesor, mund të provosh? Mund të provosh? Tani jam me kolegen time Marcela Karapantro, e cila nga nesër në ora 21 do të pres politikanët në vijën e parë në emisionin Front Line. Në përballje me aktualitetin politik, protagonistët e kësaj të fundit do të jenë përballë Marcelës në vijën e parë. Mirë se erdhe dashur, kënaqësi që je këtu në Reze Dielli dhe je në ekranin e Report Televizion. Faleminderit, mirë se i bashkojmë familjes madhe Report TV. Faleminderit. Si po ndihesh? Mirë, shumë mirë. Deri tani jam shumë e kënaqur, pres nesër me emocion. Sigurisht premierën e parë të emisionit dhe jemi në orën 21:00, premierë në prime time në Report TV me Frontline vim në vijën e parë. Pse Frontline? Atëherë ka bërë përshtypje emri që ke vënë emisionit, çfarë do të përmbajë ky format, çfarë risisht do të sjell? Frontline ka qenë një rrahje idesh goxha e madhe, kam pasur disa alternativa në fakt mendime, por emri ka shkuar për shtatë edhe me karakterin e me profesionalizmin tim. Gjithmonë kam qenë shumë luftarake, gjithmonë kam qenë në terren në vijën e parë, ku ishte lajmi, gjithmonë vrapoja të kisha lajmin e parë, kështu që kjo duket sikur ka mishëruar pak edhe emrin e emisionit tim, për të qenë gjithmonë atje në vijën e parë, tek lajmit e vërteta, për ta gjëmuar atë në korale, ndaj them që është Frontline dhe i ka qëndruar, besoj pak të në këto tre vite kohës edhe gjithë aktualitetit politik që unë kam ndjekur në Frontline. Dhe mund të zbulojmë diçka për nesër? Po nesër do të jemi tematika që do trajtosh në cilin tëftuarit i kemi sekret ende, ndërkohë që mund të them që Frontline do të vi me një risi, do të vi si një format jo vetëm intervist, do të jetë një format diskutimi, paneli ku argumentet pro dhe kundër do të jenë përplasja, ne do të kërkojmë të vërtetën, Frontline do të jetë vijën e parë, do kërkojmë llogari, sepse kjo është ajo çfarë në fakt gazetaria kërkon më së shumti të bëjë, të japë të vërtetën, pasqyrë lajmin, të ketë debatet pro kundër, do ketë shumë risi në këtë Frontline, do të vijë një format shumë interesant edhe me një skenografi tërësisht të re, dedikuar vetëm këtij formati në Report. Me këtë format do utroj shumë suksese nesër në orën 21 me Marcela Karapanço. Sa e vështirë është Marcela, se e përmendë disa herë, do të kërkojmë të vërtetën, po sa e vështirë është të gjesh, të kërkosh, të nxjerrësh në pa të vërtetën, të jesh e pa anshme, të jesh e pa korruptushme përballë disa interesave që ndoshta nëse shkelen, ti rrezikon besueshmërinë e publikut. Si do ta arrish ti të përballesh me këtë të vërtetë? Do ta marr nga pyetja që bëre Niki. Është realisht shumë e vështirë. Sot bërit gazetari kërkon shumë përkushtim, kërkon shumë angazhim dhe kërkon të jesh realisht në krah të vërtetës. Nëse kërkon të vërtetën, paktën unë vetë edhe si tip jam person që kërkoj gjithmonë, kam kuriozitetin shumë të lartë. Dhe në momentin që kam kuriozitet për ta ditur unë vetë, është po prapë ky kuriozitet që unë dua ta ndaj me gjithë publikun që na ndjek dhe për ta cilë të vërtetën dhe për të gërmuar dhe për të insistuar, sidomos ata politikanë apo ata të ftuar të cilët her pas here i shmangen, bëjnë spin doktor të përgjigjeve të tyre,
gjithmonë në front line kanë gjetur një këmbgulje timen për të kërkuar një përgjigje. Mbase shumë herë mund të kem kaluar dhe unë në pozicionin e debatit, në të tuarit e mi gjithmonë jam munduar të bëj avokatin e djallit të palës që nuk është për shembull atje dhe për të kërkuar një të vërtetë e cila publiku në fund të ditës e vlerëson, edhe atë që unë kam të ftuar, edhe përgjegjësinë time për të bërë pyetjet, edhe mënyrën se si unë e shtroj të gjitha tezat që kam, kështu që si kanë reaguar ata pas emisionit? Pas vijës së parë, ka reagime, me këtë këmbulljen tënde. Ka reagime të shumta në fakt. Unë kam shumë vite që të paktën një pjesë të madhe të ftuarve të mi njoh me vite dhe sigurisht që kemi edhe marrëdhënie përtej ekranit shumë korrekte, miqësore, profesionale dhe ekrani është ekran. Gjithsesi, atje do të kërkohet e vërteta, pavarësisht të gjithë situatave që mund ndodhin pas skenës, ka nga ta ftuar që her pas here thon, pse më ngacmove kaq shumë, pse ishte kjo, po pse insistoje ti kaq shumë, çfarë doje të nxjerrje ti me këtë? Përballesh me tilla përgjigje dhe kërkesa pas emisionit. Nik besoj se edhe ti e di vetë që ka. Është vërtet, është vërtet. Ka sfida pa fund. Që kërkojnë ti shmangësh disa tema. Ke shumë vëj konkret. Sigur, ne këtu jemi kështu paqësor, nuk kemi debat, jemi jo, nuk kemi, nuk kemi në front line. E, politika dhe front line ka pak, jeni rrezatimi gjithë. Të trend konkurenca e Saintes mbrëma në një trek të vështirë, konkurues, mediatik, në luftë me audiencën, për të fituar audiencën? Sigurisht, është një sfidë shumë e madhe. Të jesh në prime time në orën 21 ditë të enjte, kur politika kryesore e javës përmblidhet pothuajse në çdo televizion, në çdo ekran ka pa diskutim një debat për çështjen kryesore të ditës, edhe sigurisht me kolegë të cilët kanë shumë vite karrierë mbi supe, shumë se sa unë. Nuk mund të them që nuk më trëm, do ishte një gënjeshtër shumë e madhe. Sigurisht që ka shumë vend për të punuar, se cili ka atë lloj audiencë të tjen, unë mendoj që në këtë botë niki ka vend për të gjithë. Kështu që në momentin që se cili ka audiencën e vetë, mund të zgjedhë të shojë Marsin, të zgjedhë të shojë Nikin, pra publiku është i lirë, por nëse ti shkon tek publiku me të vërtetën, me insistimin, me debatin, me argumentat, për çkuar atje ku sigurisht publiku ka nevojë të dëgjojë, të di cilat janë shqetësimet kryesore të ditës së tij, apo çfarë ndodh me këtë politikën e madhe, të cilën në fund të ditës ata ja delegojnë. Pra politikanët të cilët ne i thrasim në studio, u kërkojmë llogarinë në emër të qytetarëve për detyrat dhe misionet që ata janë ngarkuar kur janë votuar me votë. Njën katër vjet, por duhet t'i japin llogari. A ke do le themi të përkufizosh një siklet ose cili është sikleti më i madh i joti me të ftuarit? Domethënë, emisioni do të mbyllet sapo i mbyll të ftuarit, pra sapo ato konfirmojnë, është tema e ditës, aktualiteti dhe a është kjo politika që duket apo fshihet diçka tjetër pas saj? A janë këta politikanët që ne shohim apo janë ndryshe para? Thonë që ekrani është një gënjeshtër e madhe, Niki, dhe jo gjithçka është siç duket, por gjithsesi mund të them që emisioni sigurisht që nis me një temë për të konceptuar se cila do të jetë çështja e debatit, me të ftuarit sigurisht, është e sikletshme sepse një pjesë e mirë e të ftuarve, si kurse e thamë edhe më herët, ka shumë konkurencë, ka shumë televizione, ka shumë hapësira për të ftuar gjatë ditës dhe duke dashur të sjellësh një format i cili do të sjellë një lajm, do të sjellë një debat, do të sjellë një diskutim, sigurisht që has edhe në rastet e vështirësisht të gjetjes së të ftuarve. Nga ana tjetër, për sa i përket politikës, nëse janë ata siç duken, ka politikanë që nuk e ndryshojnë xhaketën, edhe në ekran, edhe pas ekranit. Pra, tregojnë të sinqertë, por sigurisht ka dhe nga ata të cilët kanë kamuflime, le të themi, ka persona të cilët ndryshe mendojnë, por për shkak të një vije politike që duhet të ndjekin nga partia që ata janë, do të duhet të thonë një mendim ndryshe nga ai personali, sepse pas kamerës mund thonë një ide tjetër që unë Mars mendoj kështu, por e kemi me linjën e grupit që do votojmë kështu. Pra, ka situata të ndryshme, jo gjithçka është shumë e hapur në ekran, por gjithsesi, me ato ngacmimet që unë kam shumë qejf të bëj, mundohem që të tërheq ndonjë nga këto informacione. Besoj se sot nuk është privilegj që një femër të jetë në një emision të tillë, le të themi politik në përballje me ashpërsinë e politikës, me ashpërsinë e debateve që ndodhin në studio televizive. Ti vetë si arrin ta menaxhosh veten në këto debate? Të shoh që je shumë e qetë.
E qetë, pamja mund të gënjej pak, gjithsesi. Mundohem që qetësinë ta marr nga një përgatitje shumë e mirë përpara. Nuk ja lë asgjë rastësisht në një ditë. Emisioni mund të jetë ditën e njëjtë, por unë nga e njëjta në të njëjtë jam gjatë gjithë kohës në lidhje me lajmet dhe nuk lë lajmet çdo darkë, paktën edhe nëse gjatë ditës kam impenjime të tjera, kaloj të gjitha lajmet, kaloj të gjitha komentet editoriale që le lexoj dhe sigurisht kam një informacion shumë të shtuar se sa thjesht të pasurit një përgatitje për emisionin ditën e njëjtë dhe vetëm të njëjtën. Mundohem që ta ruaj qetësinë ajsa mundem, por momenti pika ime duket më e ngarkuar në emision është kur nuk marr përgjigjen që bëj një pyetje. Dhe i rikthehem sërish, e kthej në një formë tjetër, e kthej në një tjetër formë derisa ta marr atë përgjigje. Dhe këtu është insistimi im më i madh. Me siguri, këtë Marcel do të shihni më ambicioz dhe këmbgulse çdo të njëjtë në orën 21 në ekranin Report Televizion me Front Line. Flasim pak për Marcelën tjetër. Po, të them edhe një detaj tjetër, të lutem, nuk do jemi vetëm të njëjtën, ne do jemi edhe të martën. Me formatin Frontline Interview në orën 18, po në ekranin e Report TV, ndërkohë që në 21 do të jemi me Frontline Prime si që para do të jetë në Frontline. Po, do të jemi me intervistën kryesore për çështjen kryesore të ditës, të javës, ditën e martë, ndërkohë që të njëjtën do të kemi debat, do të ashtrim diskutimin edhe me një panel të zgjedhur të ftuarish. Më kujto pak momentet e para, fillimet e para në gazetari. Ti ke nisur me terrenin, ke vruar mirë terrenin, pra nuk e promovuar ose nuk e te gazetaria Koltukut, po te gazetaria e terrenit, dërmimit të lajmit, kërkimit të ti, me ambicjen me këmbgulljen, gjithashtu një studente shkëlqyer e gazetaris. Fillimet e tua kanë qënë ku? Ku dhe kur, nëse flasim për gazetari të Mirëfillt, daton pak më vonë, por Niki, unë kam nisur me atë shprehjen e emocioneve të gazetaris, shumë, kur kam qenë shumë e vogël, kam qenë 5-6 vjeç që prezentoja Miss Shkallën. E kisha atë tendencën që gjithmonë të kisha një skalet në dorë dhe dili para pasqyrës, bëje prova. Po, dhe prezentoja Miss Lagjen, Miss Shkallën. Më pas, televizionin e vërtet e kam prekur në 2010-ën. Në 2000-shin. Në 2000-shin kam qenë vetëm 10 vjeç. Kam pasur një emision, aso kohë në Koha Jon, një emision për fëmi, ka qenë në dalja ime e parë në ekran. Kam vijuar më pas që nga 2000-shi deri më sot, unë nuk kam shkëputur asnjëherë nga marrëdhënia me punën, pra kam plot 23 vite që vazhdoj dhe jam në marrëdhënie me punën, kam qenë dubluese e dhërave për fëmijët, për filmat shqip që bëheshin aso kohë, më pas jam marrë me promocione, me reklama, me duke qenë imazh edhe i disa kompanive të rëndësishme, duke qëndruar gjithmonë me ekranin edhe me PR-in edhe me publikun, gjithmonë e kam pasur këtë qasje. Pastaj fakulteti ka shënuar pikën time të parë në 2009-ën, unë kam filluar fakultetin në tetor dhe mbaj mend që po në tetor kam marrë gazetën, një gazetë që ka njoftime, edhe kam kërkuar një punë. Fati im i mirë ishte që gjeta një gazetë që sapo ishte hapur nga një fondacion holandez, Tirana ime quaj aso kohë, dhe kam bërë për një vit e gjysmë shkrimet e para sapo isha ulur në auditoret e fakultetit, kam bërë shkrimet e para të gazetës. Më pas një mikeshe imja dhe e motrës time më njoftoi që ka një hapur një vend pune në radio. Në radio kam gjetur shkallët avash. Po, në radio kam gjetur jo vetëm një drejtoresh, por edhe një mikesh zemre dhe një motër të madhe, Anjeza Mion, që dua shumë ta përshëndes, dhe që është edhe motra e Doradës, që ne e kemi dhe kemi marrëdhënie shumë të ngushtë me Klinika 24. Dhe kanë qenë 3 vite radio, më pas u nisa terrenin dhe pas terrenit kam vijuar edhe me njëkohësisht edhe me prezantimin e lajmeve dhe me një emision politika online dhe më pas edhe me Frontline. Pra ti zgjodhe të bësh këtë gazetarin e Mirëfillt, të gjurmimit të gjitha shkallët të lajmeve dhe nuk zgjodhe të merresh për shembull me showbiz, duke patur parasysh se sa e mirë ti je. Edhe ku mund të merrej, le të themi, famën më kollaj, në mënyrë më të shpejtë, po zgjodhe të bësh këtë lloj gazetarie. Nuk të tundoi kjo pjesa? Jo, tjetër, nuk jam çfarë do bëje ti nëse do ishe gazetare politikës? Nëse nuk isha gazetare politikës, fillimisht kam pasur shumë qef sportin edhe kronikën, por me profilizimin edhe në fakultet, atje duket sikur ka marr pak më vrull kjo pjesa e politikës dhe analizës politike brenda meje. Dhe nga ana tjetër, mund të them që vetëm për një lloj sfide mund ta lija politikën, që është mund të ishte një emision vetëm për udhëtimet.
Për udhëtimet, pasioni ju tjetër. Pasioni ekranit Marcela ta pasion udhëtimet. Udhëtimet janë pika ime dobët edhe i kam totalisht një relax, një terapi le të themi. Po udhtoj shpesh. Kam një frigorifer të mbushur plot me magnete sepse kudo që shkoj marr nga një magnet në të gjitha qytetet. Kam një mision që të mbuloj gjithë Evropën me të kaloj të gjitha shtetet, deri tani jam në gjysmë. Shpresoj që me ndihmën e Zotit jemi mirë, po dhe dua që të kem një check-in tek të gjithë Europa. Udhëtimet janë relax për mua, janë një mishërim i energjisë së mirë dhe rikthimi nga udhëtimet është gjithmonë një kohë shumë e mirë dhe janë pikza lumturie që shënohen. E vërtet, kush udhëton është dhe më i lumtur, është këtë këtu. Janë pas një jave të ngarkuar në fakt, me aktualitetin politik, me memories, me kujtime nga udhëtimet. Tjetër, ke një eksperiencë amerikane, ë? Po, ja, po i shohim programin edhe fotot. Jemi duke ndjekur edhe në ekran. A ky është ylli i Hollywoodit, ë, në Walk of Fame, edhe Marcela Karapanço, një yll Hollywoodi. Dhe kemi vendosur, ndërsa këto, e dua të tregoj pak eksperiencën që kam pasur në Amerikë, këtu me të dërguarën e SBA-s në fakt. Jam zgjedhur në 2016 si gazetarja lider për të pasur programin vizitorve. Programi është shkruar në 2018, kemi qenë 20 gazetarë nga e gjithë bota që jemi përzgjedhur, që nga Brazili, që nga Guinea e Papua, që nga Jordania, kemi qenë shumë shtete të cilat kanë qenë me programin e State Department dhe pa tjetër edhe me mbështetjen e ambasadës amerikane këtu në Tiranë për zgjedhur dhe ka qënë një nga eksperiencat që të vjen një realisht një herë në jetë. Mund të shkosh, mund të udhëtosh kudo, mund të bësh 5 vite fakultet, mund të bësh 14 vite apo 15 vite karierë sa kam unë, por të bëje këtë udhëtim dhe këtë mision që ne patëm paktën për 3 javë, me çfarë ne pam në gjithë televizionet amerikane, radiot, gazetat, si funksionojnë atje, realisht më beso ka qenë një shkollë pothuajse jo 3 javore, po 3 vjeçare e një gazetarie fantastike. Bukur fort. Udhëtimet, lidhe një blogere, le themi në Instagramin tënd, sigurisht ndan momente nga udhëtimet, nga pasioni që ti ke, që në kohën e lirë, pra sa ti shkëputesh nga politika, avionin, edhe në cili shtet. Cili është shteti i radhës që do të udhëtosh? I radhës është Italia. Italia. Udhëton me motrat? Po, një pjesë madhe të udhëtimeve kam me motra, një pjesë e kam sigurisht për udhëtime pune dhe pushimet që sigurisht i kaloj, por organizohem dhe do duket sikur janë shumë udhëtime, por realisht unë i këshilloj, i sugjeroj kujdo që të shohi bileta shumë ekonomike. Unë udhëtoj me bileta shumë të lira që janë mund të programoj një apo dy muaj para. Për udhëtimet mund të bëjmë një emision tjetër dhe mund të flasim sa të duam, por gjithsesi mbetet le të themi pika ime më e fortë udhëtimet. Kështu që sado që duken sikur janë shumë udhëtime, janë realisht shumë ekonomike. Unë udhëtoj një natë apo dy net. Shoh edhe një foto në fakt nga regjia që e dha, është letra e falënderimit që na ka dhënë Donald Trump kur të gjithë gazetarëve që ishin te programi. Që ishin marrë pjesë me firmën e Donald Trump. Dhe kjo vajza që i bën të gjitha, di dhe shumë mirë të gatuaj. Është një anvis shumë mirë kam dëgjuar. Po. Edhe një konsumatore mirë. Po, ja, degustatore. Jam më shumë. Edhe pse nuk dukesh nga linja të ke. Jam më shumë ngrënëse se sa le të themi gatuaj, por gjithsesi gatimin e kam shumë qef edhe ushqimin e shijoj shumë. Ushqimi është. Se jo dhe një nga arsyet që udhëton është për të degustuar, provuar shijet. Patjetër, në çdo vend që unë udhëtoj, provoj gjithmonë pjatën tradicionale. Madje edhe në Instagram kam një album që e kam vetëm me food që kudo që shkoj kam një postim nga ushqimet tradicionale të qytetit ku jam. Këtu në traditën ton, te cila recetje, i shpresoj të të pëlqejnë recetat që kemi gatuar sot, kështu që nuk do kaloj më pak nga regjia çfar, dukeshin shumë të shijshme dhe nuk e di, do mftosh ti shijoj apo jo? Do të shkojmë tani. Do përshëndetem fillimisht me publikun se kanë mbaruar hapësira, unë uroj shumë suksese. Ditën e njëjtë nesër besoj janë gati gjërat për të pritur në detajet e fundit. Përballë Marcela Karapanço, gjithë protagonistët e politikës, të falenderoj shumë edhe një herë suksese në këtë rrugtim tënd këtu në Report Televizion. Bashkë të shkojmë në kuzhinë, po, do të shkojmë tani të degustojmë recetat e Albanës. Ne shihemi nesër, kalofshi një ditë të bukur, vazhdoni të qëndroni në programacionin e Report Televizion.